Pa jo paguhet suksesivisht. Ta zonë ne kemi rrit në 7 komunat Kosovës prej 5% cila ka qenë praktika më arshme deri në 100% procesin e monitorimit. Ta zonë nuk kemi dosh me realizu ekzekutim të pagesave pa u realizu në 7 komunat 100%. Kur i morin? Besoj që për një javë dhe ditë. Mërëna këti viti, do më thonë. Mërëna këti viti fiskal. Ok. Dhe ekzekutur. Por gjitha ta që më kini shkru... Dërsa qeverit para pro, ke 40 milion euro... Por gjitha ta që më kini lea, Tomos, në bo krasime, i një ardhjur me një plasë për program tjetër, faton. Se për qitë një këtë të bërë. Po lea ato, i kemi gje pi pushteta, i ki hek. Po, Miriam, kemi për shumë. Qeverit para pro, në vitin 2005, kam bua qështu, po lej qeverit para pro. Po, emisiori filloj mërë me qatë postim. Po, lej qeverit para pro. Po, në realisa se vezi. 2022, që është asnijan ligim, nuk ka qenë edhe këtë vetë. A ju kryet pagesa më në dhëtorit? Mirë. Ekzekutorit për në vitin fiskal. Obligimi është, obligimi është, obligimi është për në vitin fiskal. Nuk flasëm, nuk të për muaj, së për jo. Po, sa obligimet i kem, po se sa planet nuk zbatohen asnjëherë, faton. Për shembull, në planin, programin fakt qeverisës, qeverisë ku jeti, të pjesa bujqësisë që përmendoj ka kushtuar një faqe, e pak, do të thonë çfarë rëndësi e keni trajtuar bujqësinë, thot një faqe, një faqe e pak. Ja, ja, me rëndësi u trajtu. Mbrojtja dhe bujqësia në 2022 ka pasur rritjen më të madhe të buxhetit. Po edhe mund të më trajtu edhe përgatitja për më shku në Mars. Po shtu po thonë, vesh një faqe o trajtu. Edhe këtu na keni thonë, zoti Peci, si qeveri, do të restrukturojmë dhe avancojmë Institutin Bujqësor të Kosovës, Agjencinë e Pijovë dhe Agjencinë për Zhvillim të Bujqësisë. Po. Në këtë Agjencinë për Zhvillim të Bujqësisë, drejtoresh ku shokon? Drejtoresh është Venera Qërkini. Është hala, po. Po, është. Qa në kuna të Venera Qërkini për ata që se din kush është, kështu si lidhje familjare? Ka orë në pozicionin e kryeshefes nga pozita e sekretarës permanente në Ministrinë e Pushtetit Lokal. Okej. Okay. Pozita ekuivalente. E pa të bo një farë transferi, apo? Po, e ka bo transferin. Ju kemi thonë transfer, kemi, e kemi bo për një 5 muj. Do të ka qenë huazim, do të për 6 muj, ma ndër është kemi shpall konkursin, edhe në personalisht e kum inkuraju edhe kum përkra, dhe jam shumë krenar që e kum bo një veprim të tijë. Për shkak se është juriste shumë zoja, si më është juriste shumë zoja dhe shumë pëhinin hak, edhe që një vjetë nuk o them tjetër. Presidentës Osmani, apo? Po, se ajo, presidentja i ko me vjetra dështë të vojzat të tezeve. Shumë zëti keni. Bash hiq, shumë është pa drejt. Shumë zëti keni. Shumë është pa drejt, për shkak se Venera Qërkini, kërë ka fillu karierë në institucion, nuk e ka fillu si që i ka tezës vjo sa Osmani. Te presidentja, vizim që zëti. Oshte e pa kuptim se qysh që një vetë nuk nalën e atë një herë Sekur, po se ke djali i Fatmir Limës, nuk theshit në fund është i Zoti. O, ndëgjo. Personalisht, të shpërcim, a te këta ju për juve, funcioni, po thoni jo kjo është i Zoti. Jo për juve. Ketë vetë vendosja, ketë këtë qeveri. Jo për juve që ka thënë. Ju për legalizoni me zotësi, ketë ato që nëse po tizëm. Shumë e rëndësishme. Jo për juve që ka thënë. Po për qytetarët e Republikës Kosovës është shumë e rëndësishme. Me ne e ki punë këto sonte, ke vyjë mësë me ordash. Ne zotim... Mas e sështë rëndësishme që a thëjmë. Jo, sinqeresht për shkak se ju e keni pjesën asaj që veç e thënë edhe nuk e qoni kërë. Ju me sharu, po pysim. Po, ne pes sharoj, edhe para këtë qytetarëve të Republikës, muna me u betu. Publikisht. Edhe me mas të ministrë. Edhe me mëpru libra me shrej. Që do betimin si ministrë. Që vjosa Osmani nuk ka gisht në përgjede në kërëshefes ekzekutivë.